Prime Minister of Albania, Edi Rama, and Commissioner for Enlargement, Marta Kos. Përshëndetje, ishte një tjetër ditë europiane në plot kuptimin e fjalës për Shqipërinë dhe Tiranën, ku u mblodhëm për summitin e planit të rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, një tryezë që është ndërtuar për të bërë një bilanc të periudhës midis summiteve, për të vlerësuar rezultatet e nismave të përbashkëta, për të nënvizuar angazhimet e reja, për të ndjekur në mënyrë të detajuar kalendarin e detyrave që ka çdo njëri nga shtetet e Ballkanit Perëndimor në raport me planin e ri të rritjes dhe për të diskutuar në fund në mënyrë të lirshme lidhur me gjithçka që secili ndjen nevojshme të ndaj me tryezën. Sot mund të them që kemi mbyllur një takim edhe një herë tjetër të frytshëm me hapa konkret të mëtejshëm që e afrojnë më tej rajonin me Bashkimin Evropian, duke konfirmuar përsëri se plani i ri i rritjes është një urë e shpejtë dhe e sigurt drejt tregut përbashkët evropian. Shkurtimisht po sjell këtu në vëmendje të publikut disa nga angazhimet, roamingu që me marrëveshjen e re do të përfshihet edhe për qytetarët tanë në regjimin e Bashkimit Evropian, një hap shumë i rëndësishëm dhe domethënës pas atij me pagesat, të cilat tani më bëhen pa asnjë ngarkesë ekstra, duke kursyer dhjetra miliona euro nga xhepat e qytetarëve të secilit prej vendeve të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor. Ndërlidhja me korridoret europiane vazhdon të mbetet prioritet dhe vazhdon të financohet nga instrumentat e Bashkimit Evropian. Tregtia dhe lehtësimi i saj përmes një plani të detajuar lidhur me pikat kufitare, transformimi digjital dhe identiteti digjital, të cilin ne kemi gratis që kemi prezantuar dhe do ta fusim në jetën reale në fillim të vitit të ardhshëm, duke praktikisht i paraprirë atij që do të jetë pastaj gjithë sistemi i identifikimit digjital të Bashkimit Evropian, që do të thotë do të ketë më nevojë për karta identiteti, për pasaporta e kështu me radhë, sepse identifikimi do të bëhet thjesht përmes celularit. Dhe po ashtu, identiteti digital do të vlejë dhe për shumë aktivitete të tjera që kanë të bëjnë me transakcione financiare, që kanë të bëjnë me blerjet e drejt për drejta përmes telefonit, dhe patjetër folëm edhe për afrimin në zinxhirin e vlerës Bashkimit Evropian në aspektin industrial dhe për turizmin
si një komponente që duhet fuqizuar në sensin e bashkëpunimit mes vendeve, në ndërkohë që mendoj se kemi hapur një shtek tjetër për të bashkëpunuar me Komisionin në funksion të fuqizimit të arsimit lartë përmes ndërkombëtarizimit, gjë që ne kemi filluar në Shqipëri, por me ndihmën edhe mbështetjen e Komisionit besoj që mund ta çojmë në një nivel tjetër dhe jo vetëm Shqipëri, por në të gjithë rajonin. Në mbyllje dua të falenderoj sinqerisht të gjithë ata që morën pjesë për praninë, për kontributin e tyre, dua të falenderoj në mënyrë të posaçme Komisionin Europian për faqësinë, misionin, ambasadën, nuk e kam kuptuar akoma si quhet delegacionin e Komisionit Europian në Tiranë për punën e bërë në bashkëpunim me ne, të gjithë institucionet e tjera të pranishme dhe në fund, por jo për garancia, komisioneren e cila është përsëri këtu në Shqipëri dhe me cilën takohemi shumë shpejt pas momentit historik të pak ditëve më parë të çeljes së të gjithë kapitujve të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Shumë faleminderit edhe një herë dhe e dashur Marta, fjala është për ju. Përshëndetje dhe të shoh gazetare të shoh miq. We are at the half-time point of the growth plan, and thank you, dear Mr. Prime Minister, enabling us discussing this very important tool which helps Western Balkan countries on the way into the European Union. I always love come back to Tirana, sometimes for the bilateral meetings, sometimes now as a group of the Western Balkans. It's good to see your support, not just on the European way of your country into the EU, but I can feel also your commitment towards the EU integration of all the other Western Balkan countries. Today, we have had a frank discussion on how to speed up the implementation and to make up the growth plan a success that delivers for all the people of the Western Balkans. And we talked about the need to enlarge the notion of the enlargement. So for me, enlargement is really much more than just the enlargement, and to integrate you all soon as possible into more and more EU policy areas, and not only into the single market, but also into our energy market, into pan-European value chains. And just like last week, the college adopted the Democracy Shield and a civil society strategy, and in both candidate countries and EU member states are treated as equals. And I'm proud of that, and we will go even further, including you in the endeavor to protect democracy and our values. We want to make the European Union a lived reality in your countries already today to bring prosperity, stability and security to all of us. In some area, this is already taking shape. Albanians, Montenegrins, Macedonians already benefit from cheaper transaction costs because of SEPA. But our ambition is for all of the countries to advance in sync, and we do not want new gaps to develop between the Western Balkan six. And because ultimately all the Western Balkan countries belong into the European Union, all Western Balkan countries should become full members of the Union with, and I stress, full rights as the confirmation for full alignment with EU laws and even more important with EU values. And let us focus today on how we can accelerate in the second half of the growth plan. And there is one particularly important deadline coming up in June. The one-year grace period for unmet reforms from the second reporting round will expire. So I called all the leaders to push on even more implementation of the reforms. We also discussed the next steps in reducing roaming rates. Paying extra for cross-border phone calls or communication is something we no longer do inside the European Union, so why should you?
And for this to happen, we need to work on faster alignment with the EU rules. On the green lanes, implementation is ongoing. Last year, we agreed on 11 common crossing points between the EU and Western Balkans and 5 common crossing points within the Western Balkans. And as you have seen this morning, the Commission and the World Bank exchanged a letter of intent committing to swiftly move on with the second phase of the Safe and Sustainable Transport Program. And let's unblock projects to improve transport infrastructure, digital innovation, consumer protection and tourism. And this will benefit not just your citizens, but also your businesses. I know that sometimes the reforms we agreed to together are not always easy, but they allow to accelerate EU accession talks and prepare your economies for the single market. And as you like to tell, it is about the transformation process, and this can bring big results. And this transformation process is unlocking opportunities, is giving access to member state treatment in some EU policies, and it also shows our member states that you are ready for more and deeper integration into the European Union. We also talked about how our instruments can attract more foreign investments. We expect that the closer the countries of the Western Balkans we get to the EU, and as you know, we describe your country, Albania, and Montenegro as front runners, the more, this is what we know from the past, the more curious the citizens will get from the member state, but also the more investors will be ready to come. The President of the Commission, Ursula von der Leyen, told me she was here at for your investment conference, how impressed she was, and we should go on with this. I heard today from you that you are planning a new investment conference here in Tirana. Congratulations. Why is this important? This is crucial to make your economic convergence with the EU countries a reality, and you are on a good way. And to the end, we have another 2 years to make the growth plan really a resounding success and prepare the ground for your EU accession. And we should use every day to work on the European future of the Western Balkans. Faleminderit. Thank you, Prime Minister and Commissioner. Now we invite the journalists to ask their questions. Ambrozia Meta nga Syri Televizion. Pyetja e parë është për komisioneren për sqarim. Raporti OSBE-u diri dhe raporti i Komisionit Evropian evidentuan se zgjedhjet e 11 majit ishin një ngjarje pa barabartë ku keq përdorën burimet shtetërore, pati intimidim ndaj votuesve, ndikim nga rrjeti i patronazhistëve dhe përfshirje madje edhe nga bandat kriminale. Në gjykimin tuaj si lexoni këtë raport? Ishin zgjedhjet e 11 majit një standard i plotësuar për integrimin, a ishin ato në standardet e Bashkimit Evropian? Dhe për kryeministrin Edi Rama. Kur ish kryeministri juaj Arben Ahmetaj u shpall në kërkim nga SPAK, ju deklaruat se nuk mbani përgjegjësi për bashkëpunëtorët tuaj të cilët han dardha pas shpinës tuaj. Sot një tjetër bashkëpunëtor juaj Erion Veliaj është në Burg dhe një ditë më parë GKK ka vendosur në mas sigurie zvendës kryeministrën tuaj për shkelje të barazisë në tendera. Pyetja ime është, a do shkarkoni Belinda Ballukun dhe a kemi të bëjmë me një rastësi dhe të gjithë bashkëpunëtorët tuaj han dardha pas shpina, apo është një model qeverisës për të cilin ju duhet të mbani përgjegjësi? Faleminderit. Yes, the elections have been free and fair. It's always good to get some suggestions for improvement, and this is good for Albania and also for the European Union. Faleminderit për pyetjen. Dua të them fillimisht se nëse sot Shqipëria i ka hapur të gjithë kapitujt e negociatave për antarësim, ndër disa arsye themelore është edhe fakti se Shqipëria po e lufton
seriozisht korrupsionin dhe krimin e organizuar. Dhe pa diskutim që sot edhe fakti që mund të bëhen pyetje me këtë përmbajtje lidhet me një epokë të re ku kemi hyrë. Dhe në këtë epokë të re, Shqipërinë e ka futur kjo shumicë qeverisëse me mua në krye. Për sa i përket rastit konkret, duhet të them 3 gjëra. Spari, pavarësia e gjyqësorit nuk është as një slogan, nuk është as një manovër politike dhe as një eksperiment i përkohshëm. Por është një shkëputje historike nga e kaluara. Dhe e realizuar vetëm në vitet e fundit, kjo pavarësi ka sjell një risi absolute në jetën institucionale të Shqipërisë dhe zhvillime të padiskutueshme pozitive. Duke filluar nga një fakt i pamohueshëm, varrosja e kulturës 100 e kusur vjeçare të pandëshkueshmërisë. Por ama ka shfaqur edhe dobësitë e natyrshme të një pushteti krejt të ri, fëminor për nga mosha, si dhe reflekset vjetra antidemokratike. Së dyti, dua të theksoj se pavarësisht dhe përtej kostove të larta që kanë për vendin dhe jo thjesht për ne, këto reflekse të vjetra antidemokratike, të trupave të reja speciale, për ne dhe për mua personalisht, mbrojtja e pavarësisë dhe ruajtja e pavarësisë së sistemit të drejtësisë janë para kushte. Janë para kushte për çdo qëndrim nga ana jonë, sepse, siç thotë edhe një fjalë e mençur që mua më pëlqen shumë, kur nuk duhet hedhur fëmia bashkë me ujin e pistën. Dhe këtu vite e treta, pezullimi nga detyra e një ministri, në këtë rast edhe zëvendës kryeministri, pra drejt për drejt përgjegjës për drejtimin e qeverisë në mungesë kryeministrit, është një tjetër shfaqje e pikërisht astyre doftësive që përmenda më lart, të një pushteti krejt të ri dhe e reflekseve antidemokratike që përmenda po ashtu më lart. Ky është një rast unikal në historinë e Europës dhe po ashtu edhe në historinë e trupave speciale të drejtësisë që janë krijuar në proceset e integrimit evropian të vendeve të ish-lindjes komuniste, ku s'ka ndodhur kurrë që një prokuror dhe një gjykatës të mblidhen kokë në kokë dhe të pezullojnë nga detyra një antar i qeveria. Por, dhe ky është një por shumë i madh, nëse një prokuror special dhe një gjykatës special i shkallës parë të speciales këtu në Shqipëri kanë vendosur të pezullojnë një ministër, cënimi drejt për drejt i pavarësisë dhe i funksionimit të një pushteti tjetër të pavarur, siç është ekzekutivi, duke marrë kompetencat e kryeministrit, të presidentit dhe të parlamentit prej nga buron mandati i qeverisë dhe i çdo ministri, zgjedhja jonë në raport me këtë fakt
është strategjikja si gjithmonë, për ta ruajtur dhe për ta mbështetur pavarësinë e gjyqësorit si parakusht, edhe në këtë rast ekstrem. E thënë drejt për drejt, ne nuk mund t'i përgjigjemi një arbitrariteti të këtyre përmasave me asnjë lloj arbitrariteti. Dhe as do të angazhohemi larg qoftë në një betejë politike, retorike me drejtësinë. Por do vazhdojmë me durimin tonë strategjik. Do të ruajmë dhe mbështesim pavarësinë e gjyqësorit, do të respektojmë pa kushte vendimin e pezullimit të ministres, dhe në ndërkohë do të kërkojmë mbrojtjen e pavarësisë së funksionimit të cënuar të qeverisë vetëm tek drejtësia në gjykatën kushtetuese. Këta jemi ne, ky jam unë, dhe kështu do të jetë deri në fund, kur unë të kem privilegjin që të udhëheq Shqipërinë për ta bërë antare të Bashkimit Evropian. Mbrojtja e pavarësisë së re dhe jo të përkohshme të sistemit drejtësisë është prioriteti ynë absolut edhe përballë situatave kaq flagrante sa kjo situatë, për cilën po drejtësia duhet të gjejë përgjigjen kushtetuese. Raziela Myslima nga Report Televizion. Zoti kryeministër, siç e cekët edhe vetë që qeveria nuk mund të qëndrojë pa një zëvendës kryeministër, është një post kushtetues. A keni diskutuar dhe keni menduar për emrin që do të zvendësoj Belinda Balluku në postin e zëvendës kryeministrit, dhe a do të jetë me një karakter po kaq të fortë politik sa Belinda Balluku, apo do të jetë një figurë më teknike ndoshta? Nuk u kuptuam. Pezullimi është vendim i një gjykate që ne do ta përcjellim në gjykatën kushtetuese si një akt brutal ndërhyrje në pavarësinë e pushtetit ekzekutiv. Dhe gjykata kushtetuese do duhet të na thotë se cili është qëndrimi i saj bazuar mbi Kushtetuën e Republikës së Shqipërisë. Pra nuk jemi në kushtet kur duke ndërhyrë me forcë në pavarësinë e ekzekutivit mund të diktohet ndonjë lëvizje e qeverisë. Kështu që për periudhën që flasim, qeveria e Shqipërisë nuk ka zëvendës kryeministër dhe nuk ka një ministër të infrastrukturës dhe energjisë që funksionon. Kaq. Përshëndetje, Erkys Gjençe, News 24. Zonja Kos, ju dëgjuat deklaratat e kryeministrit për sa i përket çështjes së zonjës Balluku, zëvendës kryeministres. Një pyetje për ju. Bashkimi Evropian a pret që vendet anëtare që aspirojnë të anëtarësojnë në Bashkimin Evropian të kenë një zëvendës kryeministër dhe ministre e cila mbi të cilën rëndon një akuzë nga prokuroria speciale? Faleminderit. I cannot comment the concrete cases. What I can say is that independent judiciary system is one of the biggest achievements of Albania in the last years, and that also Albania has made important progress on fighting corruption. And this is what we have also found out or put down in our enlargement report. What has happened in the last 2 years
in Albania on the field of the rule of law, on the field of protection of the citizens and the companies, and I could go on, is unprecedented. What we want from every candidate country is having a system when there will be, with the help of a judiciary system, legal certainty that if the rights from somebody are violated, there are judges and courts who will take care of this. And of course, you know, such cases are happening all around. What is important is that we follow the rulings of the courts, and this is what I have heard will happen also here. Dhe për ta mbyllur duhet shtoj diçka që është shumë e rëndësishme në parim, sepse u soll këtu Bashkimi Evropian si një pikë referimi për çfarë duhet ndodhi nga pikpamja politike. Nuk ka një qëndrim uniform Bashkimi Evropian, por ajo që është më e rëndësishme se sa kjo, është që nuk bën vaki në Bashkimin Evropian. Që njerëzit të pezullohen nga funksionet, është unike në historinë e Evropës kjo, duke qenë të zgjedhur. Nuk bën vaki në Bashkimin Evropian që kryetarët e bashkisë të merren nga zyra dhe të çohen në burg pa gjyq dhe të mbahen në paraburgim për muaj e muaj të tërë, nuk bën vaki në Bashkimin Evropian që siç e thot jo qeveria e Shqipërisë, po Komisioni i Torturës i Strasburgut, një vend të ketë më shumë të paraburgosur se sa njerëz të gjykuar dhe të burgosur me gjyq. Kështu që në këtë pikë unë besoj që të gjithë duhet të bëjmë punën dhe të luajmë rolin tonë. Ne kemi tonin, roli ynë është që të jemi garant të kësaj pavarësie të drejtësisë që Shqipëria po e njeh për herë të parë në historinë e vet, ta mbrojmë këtë pavarësi të gjyqësorit edhe kur rëndon mbi ne në formën e një padrejtësie sipas nesh, që e përsëris nuk ka të ngjashme në Europë, dhe të respektojmë kufirin tonë, pa hyrë në territorin e një pushteti tjetër të pavarur. Por nga ana tjetër, të gjithë duhet të bëjnë detyrën e tyre. Nuk mund të hyhet në territorin e një pushteti tjetër të pavarur, dhe kjo vlen edhe për pushtetin ekzekutiv, kjo vlen edhe për pushtetin legjislativ. Ashtu sikundër, miqësisht ju them që kultura e gjyqeve popullore dhe e organizimeve nëpër salla që dikur ishin salla teatrosh dhe vatrash kulture, sot janë sallone mediatike, për të dhënë dënime bazuar mbi sekrete hetimore të nxjerra nga vetë prokurorët, është një kulturë që duhet ta luftojmë të gjithë, sepse nuk i bën mirë askujt dhe nuk i bën mirë kësaj shoqërie. Por natyrisht nuk është puna ime ajo, puna ime është kjo që po ju them. Ne jemi garantët e pavarësisë gjyqësorit, do vazhdojmë të jemi garantët e pavarësisë me çdo çmim, edhe kur çmimi është i atill që të vjen të mos ndalesh duke thënë se çfarë të shkon nëpër mend. Por këtë rrugë kemi zgjedhur dhe vetëm kështu ne mund të arrijmë objektivin që të bëhemi vend antar i Bashkimit Evropian dhe duhet ta besojmë këtë gjë. Është një pushtet i ri, fëminor, i ndërtuar mbi një të kaluar që nuk e ndihmon drejtësinë e pavarur. S'ka traditë, s'ka kulturë,
historike të një drejtësie të pavarur. Aftësitë e prokurorëve dhe gjykatësve janë një pjesë shumë e rëndësishme që duhen rritur dhe forcuar. Duhet kohë, duhet durim dhe duhet vendosmëri. Ne këtë vendosmëri e kemi dhe për sa kohë do ta kemi, do t'jetë kështu. Dhe kur them për sa kohë do ta kemi, flas për veten time. Që sa t'jem unë në këtë detyrë nuk do shikoni luftra me drejtësinë apo akuza për të kundërshtuar, akuza që bën drejtësia. Ato duhet i shohë gjykata, por ama në ana tjetër ka një kufi. Ai është kufia që përcakton kushtetuta midis pushteteve të pavarura. Dhe nëse ne lejojmë të shkelë dhe ai kufi, atëherë ne kemi humbur diçka që është themelore jo për mua, as për këtë qeveri, as për një ministër sa qeverie, po për rendin kushtetues në Republikën e Shqipërisë. Shumë faleminderit. E pe, pyetje normale.